Kryeparlamentarja Topalli ka deklaruar nga qyteti i Shkodrës se ndonse shirat kanë vijuar përgjatë natës dhe ka një fryrje të liqenit të Shkodrës, sikundër rritje të prurjeve nga lumet. Situata në zonat e përmbytura është nën kontroll dhe e menaxhueshme. Nga harku i Bërdicës, zonë e cila tashmë është e kalueshme për të gjitha mjetet, numri 1 i legjislativit, ripërsëriti thirrjen e saj drejtuar banorëve të zonave të prekura, që të evakuohen dhe të bashkëpunojnë me forcat e rendit dhe ato të ushtrisë. Situata është e menaxhueshme, situata është nën kontroll, por gjithsesi mbetet një situatë serioze. Por unë edhe mas 10 ditëve, nga hera parë kur i kemi bërë ftesë banorëve për të larguar, unë ja përsëris, ato duhet të largohen. Duhet të largohen nga daqi, duhet të largohen nga zonat e përmbytura të fushatit, duhet të largohen nga kuqi në Gurinë e Zi, duhet të largohen në zonën këtu të Baçadhekut. Unë shoh se familjarët janë rikthyer përsëri. Nuk është normale që të rikthehesh në këto zona që nuk dihet për shkak të prurjeve të mëdha, të lumit, të kirit, të gjadrit, të rritjes së liçenit, të ujrave të tjera që vijnë nga mali i Zi. Gjatë inspektimit të situatës në harkun e Bërdicës, zonja Topalli komentoi dhe vizitën e krye socialistit Edi Rama në qytetin e Shkodrës. Ka njerëz në këtë botë që lindin me shpresën që të shohin vetëm morte dhe bazojnë karrierën e tyre në tokë. Edhe pse kanë në Shkodër mas 10 ditëve, natyrisht me të zhgënjim se nuk gjeti asnjërin prej tyre. Deri më tani nga zonat e prekura në qarkun e Shkodrës janë evakuuar më shumë se 4100 persona. Sipas kryeparlamentares Topalli, krahas punës që po bën Komiteti Ndërministror, forcat e ushtrisë dhe ato të rendit, një ndihmë dhe menaxhim të jetë serioz të ajo, ka mbërritur dhe nga drejtuesit e pushtetit lokal të Shkodrës, si dhe nga përfaqësuesit e komunave të prekura, nga përmbytjet e ditëve të fundit.